Mos rekomandimi i pacientëve tek specialisti duhur ose drejtimi tyre në klinikat private për diagnostifikimin e tyre nga mjekët e qendrave shëndetësore të lagjeve, sjell që çdo i sëmur të sorollatet dyerve të klinikave private apo dhe në spitalin shtetëror dhe të humb kohë në rastet kur pacienti është i prekur nga një sëmundje e rëndë. Kjo është një nga arsyet që shumica e rasteve që paraqiten te onkologu janë në një stad avancuar të sëmundjeve të kancerit. Është vërtet që rastet e patologjisë maligne, kancer të organeve të ndryshme që paraqiten në organizmin e njeriut, kanë pësuar një rritje të ndjeshme në vitet e fundit. Dhe kjo rritje, sidomos në 2-3 vitet e fundit, ka një rritje jo shumë të madhe, por e shohim një rritje kryesisht në patologjitë më të rëndësishme siç janë patologjitë e gjirit, në patologjitë e mushkërive, në patologjitë e lëkurës dhe patologjitë të tjera, si që janë tumorët e kokës apo tumorët e organeve të prostatës. Po ta krahasosh me sëmundjet e tjera, nuk kemi një etiologji të përcaktuar qartë, siç mund të kenë sëmundje disa shumë sëmundje të tjera. Por që ka faktorë etiologjik, të cilat nga studimet janë vërejtur dhe faktorët etiologjik për sëmundjet të veçanta janë të ndryshme. Përgjatë muajve të parë të vitit 2012 dhe gjatë vitit kaluar është rritur numri i rasteve të femrave të prekura nga kanceri i gjirit, si dhe rastet me kancer në mushkëri të shkaktuara nga konsumi i duanit, si dhe kanceri i lëkurës, i cili shkaktohet nga rrezatimi diellor. Gruposhat më të prekura kryesisht janë mbi moshën 40 deri 50 vjeç. Më të shprehur bëhen mbi moshën 60 vjeç. Kjo gjithnjëherë është karakteristik për grup sëmundjesh të caktuara. Po të marrim patologjitë e gjirit, rritja vjen si rezultat edhe i rritjes së moshës rritjes së moshës mesatare, moshës pensionit, dhe kryesisht mosha më e prekur është mosha nga 40 deri në 60 vjeç. Onkologu Kristaj Qirushi ju bën thirrje qytetarëve që të kryejn kontrole të herpashershme të shëndetit të tyre, sepse vetëm në këtë mënyrë do të arrijnë të marrin kurimin e duhur dhe ndalimin në kohë të sëmundjeve të tilla.